Sa më e madhe të jetë përpjekja, aq më e madhe është lavdia. Ata janë të vetmit që shpesh me informacion dhe burimet kufizuara duhet gjetur zgjidhje. Veterinari. Andaj Galileu fton dashamirësit e kafshëve, sidomos ata që alarmohen shumë kur kafsha e tyre është e sëmurë. Shkuan në Gjilan për të vizituar atë që përveç se u jep dashuri, edhe i mjekon, pra tek veterinarja Mirlinda Cana. Dikush nga ju mund të ketë dashur këtë profesion, por natyrisht që keni parë me më dyshje. Orët e të izgjatur atë orarit, përfitimi i pakt, e bëjnë të vetëm. Por, për shumë kë, dashuria ndaj kafshve e ka shtyër të mos i mendoj përfitimet. Këtë vetmohim kanë zgjedhur ta bëjnë 600.000 veterinarë në botë. Ne do ta zbulojmë se përse vetëm 41% e veterinarëve në botë do t'ja rekomandonin profesionin e tyre të rinjëve. Fillimisht, le të mësojmë se sa i duket i vështirë ky profesion. Kemi vështërsinë si fakultet që e morëm që është shumë e vështirë. Edhe e dyta tani si femën, edhe vendin ku punomi, po mbi të gjitha jemi të ja dalë për ndryshimet edhe revolucionit që tashi femrat janë shumë më të forta dhe vitisimi popullit është shumë më i madh dhe kja puna bonive shumë më konë ma inë për gjdo sen edhe më kofsht mu balafacu ma mirë edhe me pronartë. Këto që vështërësit janë të mdoja, të e parashiku që kemi bojmë me një kofsh edhe varët për kofshve të mdoja, të vogla, tashi lojet ndryshme, po kur t'jesh veterinar edhe e donë këtë punë, o që do gjë e letë. Sa po të hapë derën e veterinarisë, ajo pret shumë kafsh. Dhe si që po e shini, ajo po pret 200 nush të vegjel. Këta që nush, Drini i ka sjell për një kontroll sezonale. Doktor Mirlinda do të përkujdeset për ta. Po vendos dorezat. Qani duket shumë i friksuar, por na u tha se është frikë normale. Ata ka nevojë për ledhatime dhe këtë po e bën ndihmësia e saj. Një kafsh kur të na vjen në klinikën tonë, të parën punë që duhet me bo, dhe më tho është se me dit me kafshën që e kemi dhe më tho të vogla, po të madhe dhe të cilin a i duhet të parën punë që duhet me bo dhe me uzu pronarin është mi dho tableta për antiparazitar, dhe më tho dhe tani me shku me vaksionimet të cilat janë rem mas që bëhen edhe për më mbrojt prej parazitve ndryshme dhe virusve ndryshme, dhe më tho që i kapin kur janë të vogël. Ndërkohë, dhe më tho, kina me ndëgjua dhe tonet e zemrës, rahjet e zemrës. Këtë punë më të vështire bën edhe lidhja shpirtërore veterinarit me kafshët. Ngjyrimet të dhëmbëve. Sa është një punë emocionale që kur kemi rastet komplikimeve ndryshme të smundjeve ndryshme o shumë e madhe. Se une e marrë si për si për kështu qasë shumë dhe ndi atë dhimbjen si ai pronari që e bjene dhe unë e kemi njëjtën gjo që për me pështu. Si pas studimeve, afërsisht 1 në 20 veterinerë përjetojnë stres psikologjik. Raportohet se 94% prej tyre i kap depresioni, ndërsa ankth kanë 83%. Me gjithë këto vështërsi, dashuria ndaj kafshëve prap triumfon. Nëse e keni pyetur vetën se si flasin kafshët, dëgjojeni mjekën. Veterinaria për Galileun ka treguar sekretin. Dhimbja është e njëjtë, dy anët, se unë e shof që ajnë kërkan mu ndim dhe unë jam gjendja gjithë shka me bo se aja dhimbja është që ti jeni doktoresh dhe je gjendja gjithë shka për me bo për me pështu dhe ajnë nuk mundet me fol që o të lyb ndim, po komunikimi i syve se unë e shof dhe ndjej shumë mirë se aj dhe më tho, është në përqëndrimin tem se që unë japë ndimin edhe o gjithë mund kafshët që kanë, dhe më tho, smuja,
kërkojnë ndihmë me sytë se ata të vëzhgojnë në çdo moment shikimit edhe të përcjellin se ti çka po bën. Me qenin që po e mban në duar, Mirlinda ka një lidhje të jetë të veçantë. Ky qenush ishte rasti më i ndërlikuar për të, por pse? I cili u desht mi dho frymarrje artificiale me goju në këtina, kështu për që to, ama sot është mirë e shëndosh, dhe o ka një komplikim që nëna vetë të më tho u desht me ndërhy me cezariane, po këta kam betur shumë një kop, të më tho, pa mënges të ojrit, dhe kështu që jemi mundu maksimum edhe sa do shumë i vetëshëm. E po, ky profesion bëhet edhe më i vështirë, kur kafshës i vje radha të hyjë edhe në operacion. Atër kjo pjesa me kirurgjis është që ma e rëzikshmja për kejt kafshët që dhe më tho e kemi problemin për pështimin e jetës të një kafshë dhe aty janë cekat që unë e kam shumë iritus dhe që më bon gjithë mund të jem në gjendje stresi është anestezionet. Anestezionet janë dhe më tho ndër faktor që ma të rëzikshme për kafshë dhe i sugjeroj gjithë mund me pas kujdes para se me ardhë për me bo kirurgji, të më thonë me ndërhyrjen pa marë parasysh në sterilizim apo kastrim apo heqjen e tumoreve. Ajo tani po largon qimet, po bëhet gati për një rutin tjetër, që është kafja. Ne do të përcjellim edhe andej. Dhe, natyrisht, Galileus i intereson të di se sa po kërkohet veterinari në Kosovë. Shumicën e rastev, të më thonë, kërkohet me të madhe për me pështu dhe nëse pronari e donë shumë atë kafsh. Por shumicën e rastev janë, dëmë tho, që me shumë pak munohen do gjona për mi kry, për po smundjet që janë ma serioze nuk kryhen dhe nuk mu me adalë për me pas një shërim të plot. Studimet thonë se të mbani një qenë në shtëpi është mirë për zemrën tuaj, sepse ata ju inkurajojnë të dilni jashtë, të ecni dhe të vraponi. Kështu pretendojnë shkencëtarët. Shërbimet që kërkojnë mund të jenë të shtrenjta, por për shëndet, thuhet diçka tjetër. Dhe pa përfunduar, porëndisim edhe disa nga vështërësitë me të cilat veterinarët thonë se përballen çdo ditë. Pronarët e kafshëve shpesh ofendohen ose nuk i dëgjojnë gjithmonë këshillat e veterinarit. Nuk punojnë vetëm me kafshët, por edhe me njerëzit. Shpesh, pronarët nuk bëjnë gjithçka për kafshën e tij. Jeni gjithmonë të raskapitur, edhe kur nuk punoni deri vonë. Galileu tani po e lë doktoreshën që ta shijojë kafën e saj dhe po i uron punë të palodhshme.